të gjithëve, ju uroj një ditë sa më të mbarë të mbushur me plot pozitivitet. Sigurisht që rutina tona janë bërë bisedat tona më të bukura midis njëri tjetrit, duke ndarë kështu lajme nga rubrika të ndryshme. Pa më përkohë të nis nga rubrika e shëndetit, një nga rubrika të cilat nuk mungon asnjëherë pjesë e rutinës sonë së mëngjesit, duke u bërë kështu këshilluese më të mira për të pasur vakte ushqimore apo edhe shumë kuriozitete të tjera të cilat lidhen me këtë të fundit. Sot kam zgjedhur një lajm shumë interesant për sa i përket shëndetit. Shpesh ne e nisim ditën tonë duke u fokusuar tek ushqimet sa më të shpejta për të konsumuar kështu një filxhan çaj apo një filxhan kafe. Por të ushqimet, le të themi, disi mund t'i mbajmë konkrete apo dhe të konsumojmë pak më vonë. Sigurisht që në mëngjeset tona nuk mungojnë as ato mëngjeset në të cilat mund të zgjohemi me një barkë të fryrë apo me stomak të rënduar. Insertin në vazhdim njofton se cilat janë disa nga 5 ushqimet apo le të themi disa nga trukët e vogla në të cilat ju mundëson të keni një sistem imunitar sa më të fortë. Le ta ndjekim së bashku. Gjëja e fundit për të cilën dëshironi të shqetësoheni para një dite të ngarkuar është barku i fryrë ose dhimbja e stomakut. Fryrja e barkut mund të lidhet me një numër faktorësh, prandaj është ide e mirë të gjendë shkaku kryesor i problemit. Mënyra se si ushqehemi ndonjëherë mund të shkaktojë shqetësime dhe ëndje në stomak. Faktorët më të shpeshtë mund të jenë: nuk përtypeni sa duhet, konsumoni shumë kripë, nuk pini ujë mjaftueshëm, keni intolerancë ndaj laktozës, sindroma e zorrës së irrituar. Konsumoni shpesh pije të gazuara, konsumoni shumë fibra. Ne po ju sugjerojmë më poshtë disa ushqimet e rekomanduara nga dietologët për të filluar ditën tuaj me lehtësi. Ananasi. Natriumi i tepërt mund të jetë një nga shkaktarët sepse ju ndjeheni të fryrë. Në këtë rast dietologët rekomandojnë të shtoni në mëngjesin tuaj një ushqim me sasi të pakët si kaliumi ose si ananasi. Kaliumi është antidot i natriumit në trupin tuaj dhe të ndihmojë në largimin e ujit duke larguar kështu edhe fryrjen. Tërshëra. Tërshëra është një dritë i pasur me vitamina, minerale dhe fiber. Tre përbërës kyç për një dritë tjetër mirë. Nëse kapsloku është shkaku i dritë për drejtë i fryrjes së barkut, atëherë fibrat e patrëshme që gjenden në tërshërë ju vinë në ndihmë. Fibrat e patrëshme tek tërshëra pastrojnë të gjithë sistemin tretës dhe vënë në lëvizje zorrët. Bananet. Kaliumi në banane mund të ndihmojë në rregullimin e natriumit të tepërt në trupin tuaj dhe të largojnë djesinë e fryrjes. Uji. Nëse trupi juaj mban ujë nga vakti i kripur një natë më parë, uji mund të ndihmojë në largimin e lëngjeve të tepërta. Uji mund të ndihmojë gjithashtu nëse fryrja juaj shkaktohet nga kapsloku. Pra, nëse po konsumoni shumë fibra, sigurohuni që të pini mjaftueshëm ujë. Uji i arrës së kokosit. Kokosi është i mbushur me kalium dhe pirja e ujit të tij mund të ndihmojë në largimin e fryrjes së barkut. Ju gjithashtu mund të provoni të përgatisni një pije të shijshme me ujë kokosi, banane, ananas dhe disa zarzavate për të larguar fryrjen e barkut. Këto këshillat edhe të bëni pjesë të sportës tuaj ushqimore në mënyrë të tillë që problemet të jenë të zvogëluara dhe ju të keni imunitet sa më të mirë dhe për të qëndruar konkret në çdo gjë që bëni. Lajmi tjetër na vjen nga rubrika e teknologjisë, rubrika e cila nuk mungon asnjëherë në ditët tona. Sot do të flasim për drejtorin e Instagramit, në të cilën raportohet si një i vdekur prej lajmeve të rrema. Çfarë ka ndodhur me të? Le të ndjekim materialin në vazhdim. Një mashtrues i njohur si Senrai tregon për vajzën se ai ishte përgjegjës për këtë bllokim dhe pranoi se kishte krijuar një lajmërim vdekjeje fallco në mënyrë që të vinte Instagram se mosherë kishte vdekur. Njësoj si të gjithë shërbimet e tjera, Instagram ka online forms, të cilat ndihmojnë njerëzit të raportojnë sjelljet e dyshimta ose rastet kur një familjar ose mik ka ndëruar jetë. Tregon një zëdhënëse e Meta për Insider e cila konfirmoi se adresa mosherë ishte pa aksesueshme për një periudhë të shkurtër kohore. Për fat të keq, disa persona abuzojnë me këtë formë, prandaj ne punsojmë investigues dhe specialistë për të zbuluar teknikat e mashtruesve në mënyrë që mund të përmirësohemi dhe ta vështirësojmë punën për ta, shtoi ajo. Në këtë rast, adresa e drejtuesit e Instagramit u rikthye në mënyrë të menjëhershme, mirëpo një përdorues i thjeshtë ka shumë të vështirë për të rifituar akses në profilin e tij përgjatë disa javësh. Në mënyrë që të bllokojnë përdoruesit e thjeshtë me më pak se 1 milion followers, Senrai tregoi se ato i kanë dërguar Instagram lajmërime vdekjeje të sajuara të njerëzve të ndryshëm, dhe pse username-i tyre nuk përkon me personin. Ky person është pjesë e një industrie ku klientët paguajnë mashtruesin për të fshirë një adresë të caktuar nga rrjeti social për $60.
kemi për të pritur gjithçka çfarë ai do të thotë. Ndryshe nga mëngjesit e tjera, sot do të flasim për disa nga shenjat e horoskopit në të cilat do të ndodhet disa çuditëra në jetën tuaj. Çfarë ka ndodhur me ta dhe cilat do të jenë disa nga aventurat në të cilat ata do të kalojnë. Le të ndjekemi së herët në vazhdim. Dashi, kjo ditë do t'i lërë punë dhe takime që duken të ndryshme shumë shpejt pezull ose do t'i shuaj duke marrë të gjithë energjinë që keni përdorur apo keni. Demi, një udhtim që në fillim do të duke shumë interesant dhe premtues nga mbrëmja do t'i tregojë që nuk ishte ashtu. Binjakët, harrojeni pritshmëritë që keni sot, sidomos në çështjet ekonomike. Premtimet e furishme të këtyre ditëve do të shuohen me qiellin e mbrëmjes sikur nuk kanë ekzistuar kurrë. Gaforja, një bashkëpunim dhe një premtim martese do të zhduken sa hapen pëlqyrë. Por edhe nëse keni patur debate me një femër të rëndësishme në jetën tuaj, tashmë as mos e mendoni me përmirësimin e situatës. Luani, do ju premtoj një punë dhe do të jeni optimist deri nga pasdita. Dhe pastaj të kuptoni se ky premtim ndoshta ishte sa për të ndezur një cigare kënaqësie. Sipas shuarjes së cigares, do të shtohet edhe kjo punë apo dhe ky ndryshim që prisnit. Gjergjeresha, është momenti që më shumë të vëzhgoheni sesa të bëheni pjesë e skenarit apo dramës që do të luhet sot në një lidhje ku ju thjesht duhet të mësoni se si të mbijetoni në raste të tilla. Peshorja, për ju çlirimi nga një vështirësi familjare dhe ndryshimi i ambientit do të bëhet një lloj ngjyrimi emocional i këndshëm. Akrepi, çdo fjalë që keni thënë apo veprim që keni ndërmarrë keni mbajtur të fshehtë dhe ju a kanë mbajtur të fshehtë, por ju sot si meteor do të jetë më mirë si një planet. Shigjitari, një investim që keni ndërmend të bëni në planin personal shumë të rëndësishëm për ju, do ta bëni vetëm nëse nuk jeni larguar kaq shumë nga toka sa të duket një yll i pakapshëm. Pricjapi, bosh mund të gjeni veten në ditën e sotme, pasi me njerëz që do të shoqëroheni dhe që do të jetë zgjedhja juaj, nuk do të keni asnjë përfitim, por vetëm bushllëk. Ujori, sikur ta dini se çka keni vuajtur apo ndëruar më shumë se duhet për një person, që sot as nuk do ta shikoni më para jush, megjithëse ju kishte ngritur mendje me prezencën e ndikimit që ju bëri. Peshqit, do kërkoni në ditën e sotme për ujëra që kanë mundësitë ju ushqejnë, por do ndeshni me një shkretë të ujore, e cila nuk do t'ju sjell asgjë nga ato që ju duhen për të ecur para. Këshillën në mënyrë të tillë që planetët të vendosin për një ritëm të caktuar të jetës suaj. Kemi ardhur dhe tek tema e ditës së sotme, një temë e cila është shumë interesante dhe një temë në të cilën prindërit dhe të rinj do ta gjejnë veten pa kufi. Bëhet fjalë pikërisht për rritjet sociale, disa nga avantazhet dhe disavantazhet në të cilat ata na ofrojnë. Sigurisht që brezi i ri është shumë i afërmuar me rritjet sociale në mënyrë të tillë duke qëndruar me orë të tëra rreth tyre apo duke qëndruar në dritën e telefonit, duke lënë kështu më njëan aktivitetet fizike apo edhe mësimet apo studimet në të cilat ata mund të kryejnë. Le të ndjekim së herët në vazhdim të njihemi disa nga anët pozitive dhe disa nga anët negative të rritjeve sociale. Rritjet sociale ndryshojnë për nga funksionet, platformat dhe audiencat. Ato të gjitha përbëjnë hapësira digjitale në të cilat njerëzit, kompani dhe organizatat bashkohen dhe bashkëveprojnë. Situata nuk është e gjitha e thjeshtë. Ne kemi mbledhur disa nga avantazhet dhe disa avantazhet e tyre për të nxjerrë një përfitim prej tyre dhe për të identifikuar rreziqet e mundshme. Përparësitë e rrjeteve sociale, ata inkurajojnë shëndet më të mirë. Fotografi dhe recetat e sallatave të bukura të porositura në Instagram, video që tregojnë seri ushtrimesh për të bërë që pjesët e caktuar të trupit tuaj të humbin peshë, njasin një burim frymëzimi për të frymzuar shumë njerëz. Sipas një studimi të botuar, kjo lidhje shoqërore mund të ketë një ndikim të madh dhe të ketë një mbështetje shumë të rëndësishme emocionale për përmirësimin e shëndetit në përgjithësi. Ato ju lejojnë të lidheni me njerëz nga e gjithë bota. Megjithëse shumica e njerëzve përdorin rrjetet sociale për të mbajtur lidhje me të tjerët ose për të rilidhur me miqtë dhe familjarët e tyre, këto hapësira lejojnë kudo që ka një lidhje interneti të ndërveprojë dhe të bisedojë me njerëzit që janë kudo në mbar botën. Ato përfaqësojnë një mjet të komunikimit të mirënjohshëm. Telefonatat e bëra me linja fikse dhe letrat e shpërndara nga zyrat postare janë tashmë e kaluara. Falë rrjeteve sociale, gjithçka mund ta bëni është të lini një koment, një postim të publikuar. Rrjetet sociale përhapin lajme në kohë reale. Epoka e internetit ka lejuar lindjen e një situate në të cilën nuk janë vetëm media tradicionale ato që më njëherë na komunikojnë për një ngjarje. Ato janë një mjet i dobishëm për zbatimin e ligjit. Rrjetet sociale janë bërë një mjet për zyrtarët të zbatimit të ligjit për të gjetur dhe arrestuar ata që vendosin të mburren me krimet e tyre në internet. Ato rrisin shikueshmërinë e ndërmarrjeve.
Pavarësisht se ju keni një biznes personal ose një kompani të madhe, rrjetet sociale janë një mënyrë e mirë për të krijuar kontakte me klientët e rinj dhe të vjetër. Rrjetet sociale mund të rrisin angazhimin në shkollë. Sipas një studimi të kryer në bashkëpunim me shoqatat kombëtare të bordeve të shkollës, 60% e studentëve që përdorin rrjetet sociale bëjnë këtë për të diskutuar tema që janë duke studiuar. Ato ju lejojnë të mësoni dhe të ndani njohuri. Rrjetet sociale mund të veprojnë gjithashtu si hapësira për njohuri dhe mësim. Faltyri ju mund të ndani atë që dini. Disa avantazhet e rrjeteve sociale. Ata e vënë në rrezik privatësinë tonë. Sa më shumë informacion të ndajmë në rrjetet sociale, aq më pak privatësi gëzojmë. Rrjetet sociale synojnë ngacmimin në internet, ndërsa këto kursënime kanë tendencë të prekin fëmijët, adoleshentët dhe të rinj në një masë më të madhe. Ato janë rreziqet e paraqitura nga rrjetet sociale ndaj të cilave të gjitha janë të ekspozuar. Ato përhapin informacione të rreme dhe jo të besueshme. Një tjetër dizavantazh i rrjeteve sociale është shpejtësia me të cilën shpërndahen këto. Si pasojë bëhet e nevojshme të bëjmë një kontrast me burimet dhe të mësojmë të dallojmë nëse ajo është e vërtetë apo jo. Ato zvogëlojnë kontaktet personale. Lezësia komunikimit përmes përdorimit të ekraneve dhe klikimeve na ka bërë të praktisim sjellje themelore dhe tradicionale të tilla si një bisedë ball për ball. Ato ndërpresin ciklet e gjumit. Rrjetet sociale mund të krijojnë varësi dhe përbëjnë një kërcënim për orët tuaja të pushimit. Për veç fakti që ekziston një marrëdhënie midis dritës së ndritshme të telefonit dhe ndërprerjes së ciklit të gjumit, një ndërveprim ose një gabim, sesa pushimi i cili është një dizavantazh i vërtetë. Ato mund të kontribuojnë në zhvillimin e çrregullimeve mendore. Për shkak të aftësisë së tyre për të krijuar varësi, ato mund të shkaktojnë shfaqjen e sjelljeve narcisiste, hiperaktive dhe rebele. Ato ulin produktivitetin, ashtu si një përdorim i saktë i rrjeteve sociale mund të përmirësojë produktivitetin tonë. Ato ju ekspozojnë ndaj vjedhjes së identitetit dhe mashtrimeve. Në rrjetet sociale, mashtrimet janë një fenomen shumë i përhapur. Për këtë arsye duhet të jeni shumë të kujdesshëm me shpërblimet e pretenduara. Kupona që ofrojnë ulje, ofertat për punë, mundësi biznesi, sondazhe, donacione dhe aktivitete të reja. Gjithashtu jeni të kujdesshëm ndaj ofertave për të përfituar nga veçoritë false të veçanta, si ndryshimi i ngjyrës dhe pamjes së platformës. Një tjetër problem që prek rrjetet sociale përfaqësohet nga vjedhjet e identitetit, të cilat kryen kryesisht për të përfituar një avantazh që shoqërohet me krime të tilla si mashtrimet. Nëse jeni viktimë këtyre veprimeve, duhet të paraqisni një ankesë më njëherë në organet kompetente. Sigurisht që prindërit gjithmonë mundohen për të ruajtur privatësinë e fëmijëve tyre duke i mbajtur pak larg teknologjisë. Por në rast se nuk mundeni, sigurohuni që rrjetet e tyre sociale të kenë privatësinë e duhur dhe jeni siguruar nga fundi në fund. Prandaj, mundohuni që të mbani fëmijët tuaj larg teknologjisë në mënyrë të tillë që mos jenë simptoma të ndryshme në të cilat ne i përmendëm tek inserti i mëparshëm. Në fakt do të ndalesha edhe tek mendimet tuaja për sa i përket temës së ditës së sotme, se sa të rëndësishme janë rrjetet sociale për ju. A keni një eksperiencë të këndshme apo një eksperiencë të cilën ju ka lënë për të dëshiruar? I mbrojmë të gjitha mendimet tuaja në rrjetin ton social, Facebook dhe Instagram. Gjithashtu ju ftoj të na ndiqni në kanalin ton zyrtar Egnatia News për të bërë pjesë kushtuar jona dhe për të parë lajme në rubrika nga më të ndryshmet. Kemi ardhur edhe në fund të emisionit të ditës së sotme, duke uruar një ditë sa më të mbarë, të mbushur me plot pozitivitet. Bashkë mirëpafshim.